Ndërja politike e qiftit Meta ta krye madhe duket se do ketë kosto edhe për partin e liris. Një dit pasi i njës 24 raportoj se kreu i kësaj partia i lirë meta do të prejashtoj nga partia e liris bashkëshortën e ti, Monika Krye Madhe, ka njësur edhe dërheqet nga partia. Numri 2 partisë së liris e ndrit brejm lari ka vendosur të jap dërheqen nga posti në kërëtarit. Në një postim të gjatë në rjetin social Facebook, brejm lari thekson se ndodhet në kushtet e pamundësis për të vijuar këtë dëtyrë, për shkak si të shkruan a i të faktorve të brendshëm. I gjendur në kushtet e pamundësis për, për të kryrë funksionin e nën kryetarit të partijis për shkak të faktorve të brendshëm, kam vendosur të jabë dërheqin nga këj funksion, për bëj unë i pari dhe sahapa pas për të treguar që për mua e rëndësishme, është uniteti me njëri tjetrin, do të vazhdoj me përkushtimin maksimal e angazhimin tim si zgjedhur vendor në këshillin bashkjak të Tiranës për të qenë zë qytetarëve dhe për të mbrojtur të drejtat e tyre për të kryuar shanta dhe mundësi për gjithdo qytetar të kryu qytetit. Mëte Ibrahim Lari kujton rukëtimin dhe angazhimin në të mbëdhjet vjeqar në këtë parti politike, fillimisht si Lëvizia Socialiste për Integrim dhe pasaj si partia e Liris, ku falenderon kretarin Meta për mundësin dhe ku shprehet se në gjithë këto vite është të hequr nga fryma e bashkëpunimit. Në të gjitha funksionet e mija jam mund hequr nga fryma e bashkëpunimit, solidaritetit dhe meritokracis. Kam lërsuar punën në teren dhe komunikimin e përdiqëm si një mundësi për të mbajtur kontaktet me gjithse cilin për jush dhe për të ndarë së bashku problemet tona të familjes politike, por jo vetëm. Në shumë raste kam qene kulibruhe si problemet tona të brëndshme me bindjen maksimale që në parti duen të gjithë dhe partia është të gjithve. Njëns 24 raportoj një dit më parë se prej muaj ishë në partin e Liris ka njësur një përplasje me si Lirmetës dhe Monika Kremadit dhe përpasoj kretari partisë të Liris pritet të propozoj një ndryshim statutor që përjashton shton bashkëshorten e ti nga struktura drejtuese të partisë të Liris në nivel qëndror dhe lokal.